call myself today. In this world of illusions, didn't dare to sing my name. That was when you came on. Përshëndetje, mirë se vini në Vlogmasin 16. Unë jam Rea dhe sot do të nisim një video të re. Dhe si ka nisur dita ime, jam çuar në ora 9, editova, tani po vete 11 e ca. Edhe po më hanë pasta, se bëra dije dhe ka ngelur goxha. Edhe po shikoja të filmin që nisa dije që më pëlqen shumë, por nuk e mbarova dot, deri në një të natës ndajta dije. Edhe do vazhdoj tani gjysmën e filmit. Do i ngro pak pastat, edhe pse ka ngelur shumë pak, se ishin shumë të shijshme. Unë besoni kam ngrën vetë të gjitha serë, si nuk ishte ora X dia. Në fakt mëngjesin e nisa me këto biskota që janë shumë të mira. Dita sot të gri. Tani që i ngrova i holla pak qalb që mos të ngjiten te tenxherja, edhe ja kaçka. Çfarë mund të kërkoj më shumë? Filma me Krishtlindje dhe pasta. Po çaj edhe unë me këta të dy. Sot lash kokrën e namit, pash filmin, futa gjumit, edhe shora 2:30. Realisht po bie shumë shi dhe shumë erët, i të prendaj më shioj shumë këshio. Edhe sa shio, do filmoj, nuk do të bëj pushim, që kështu do qonë, se po mendoja do bëja pushim sot. Super orekse dhe do shikoj që ta rifreskoj pak si bëhet ave kosit se kam ishë qëngji. Gjoj pak këto recetat. Ruci që nga poshtot, mjau, mjau, hajde moj qomoj, me je për bukë, shikoni sa natë, është është ora, vete tre dhe është, sikur është ora, 10 e natës o Ruci. E ma Ruci, do bukë ti. Ha! Je bëra pasta, so do lajmenat. Ka bukurosh. Lezim pak dritat, pak atmosferë. Ta nxjerr me këtë rast që të nxjerr pak qënga. Po që la e enët, po kaloj edhe mishin e qëngjit për të zjerë. Për pak arova që kam për parë, se ka stile për enët. Këto pijama dhe mija si arush, e nuk kam dërmën të ihet, se super pëthot. Vendosim për parësën, që mështë të bëmi qullë kur la e enët. Edhe në qëmë se shë mirë, dojë them edhe juve që ta shikon edhe të merë një si kjo. Shua është komple mishin e qëngjë gjitha të lek dhe të fut gjithë këtë mëlqi. Këtë nuk do të fut se tava, se së duhet më prishi, që këshu ngellen shumë pak pjesë, por mërë që njësa do e bëj, thjeshtë këtë do të heqë e do bëjnë fërges tavë dhe unë esër. Dhe këtu të lagja për tavën që do bëj gjalp, kosë, se nuk kisha, edhe gjysën buke. E kam lënë që të ftohet lëngu i mishit, me mishin, është ftohur dhe gjas, e kam lënë gati 20 minuta, bashkë më rizin. Kam hedhur gati gjysmën e bidonit. Dy vesk të freskta. Do vendose një tenxhere të madhe dhe pak gjalp që do ta skuqi me mjedin. Një lukë të gjysë. Do hedhim dhe lëngun e mishit. Do hedhim edhe masën e vezës me kosin. Dhe do ta përzjejmë. Si do hedhim dhe orizin. Edhe masa që kemi krijuar në tenxhere është gati për ta hedhur te tepsia. E kemi rregulluar me krip dhe do i hedhim tani në fund piper të zi.
Kjo salata pas ka ngrirë dhe nuk prohet më. Left you sleeping alone in your bed. I guess I did let you down. Ja dhe tava. Ta provoj si ka dal. Kshu ka dal goxha e verdh, kjo për shkak të vezëve, të freskta. Goditura, po s'ka bërë shumë të mirë, se nuk e bëj asnjëherë të mirë. E kam bërë 2-3 herë dhe nuk e kam bërë asnjëherë të mirë, siç u thash. Mami me qanë të tavën dhe unë gjithmonë kur kujtoj të avkosin, kujtoj të mami. I've lost my way to you. Remember the words that you said when I pledged you my time. You were un tani do dal, po bie edhe shi. Do i ke pinë ndonjë gjë të lezetshme të monsheria. Do i ke edhe tek Rosmani se do ble disa gjëra. Edhe do dalim. Thjesht se u trasha në shtëpi gjithë ditën, s'kemi kalë fare nga shtëpia sot. Ndërkohë lava edhe pantoflat, u bën dritë. Yeah. Make-up që po më përqen shumë me këtë bishtin këtu më shkonka dhe po vërej që duhet ta bëj më shpesh. Bëra dhe buzët me ndryqu, do vej gjupin dhe do dalim. Vesha një pullover që blej bakë të kotonin edhe gjup të filter të marë që është edhe me kapuç që mos të bëhemi qull nga shiu dhe erë si ka vendos të njerë me presion për ne të gjohet. Qizme të gjata, jeansa, pullover dhe xhup. I know I let you down. I made the same mistake. I am the worrying kind, resting my life away. Be isha tek Rossmann dhe tek 1.1 euro, shikoni se jam skuqur, se ishte shumë vap. Edhe tani po iki pak tek mosheria, të pi ndonjë gjë dhe të qetësohem. Qi, që të ka se reu aty? Gjerat mira? Po! Ruqi nuk po më lëshë t'ju tregoj qëfar bleva.
Ta thot rik tu ngrot e ngrot me mua. Dhe që kemi marrë gjëra për ty, gjëra shumë shumë të mira. Bravo. Rajnë fishek zjarë dhe arrujo Trump. Ka nisur fishek zjarët. Në qovë se i dëgjoni, apo dëgjoni vetëm lavatricën që kemi vënë. Presim 16 minuta. Tërko do laj e në të drekas. You'll see them again, the ones you left behind, the ones you left behind. Kjo është një super bravo, ju sugjeroj që ta blini që të gjithë, se është shumë shumë e mirë dhe nuk depërton fare ujë, se është mushama, edhe më kënaqë që nuk janë për fare ujë, gjithmonë bësh, a zhullë. Tani do ju tregoj çfarë bleva, se ka marrë gjëra shumë cute dhe gjëra shumë shumë të bukura, që vetëm po pres të tregoj. Pat vajtëm tek Rossmann dhe tek 1.1 euro, do ju tregoj njëherë gjëra që mora tek Rossmanni. Mora snack për Rucin, ka 10 copë, edhe Ruci ka shumë qef këto. Edhe kur të bëj gjërat mira Rucin, si edhe të mira, do t'i japim gjysmë nga kjo se është gjatë gjatë. Edhe në fakt Ruth që kupton, po, jo, bravo, ose mos e bëj ato, dhe kur thonë mos e bëj, e bën ka stile më keq. Ja, sa kupton. Por normale që i merr vesh këto, sidomos jo, ndalon në vend kur i thua jo. Edhe thjesht i morëm që t'i bëjmë qefi ma çoku kur çant, i japim si këto edhe mos të çajmë. I mora një nga ky ushqimi, paketë të lëngshëm, se duhet hajmë atë ndonjëherë. Ushqim të lëngshëm përveç ushqimit të thatë edhe pice i përzjeva sa to i mërët e 1.1 euro. Këtë të Rossmanni, pas të mëra një mask për vetën time të Rossmanni nga Garnier, ishte gati 3300 lek dhe ishte për shkëlqim dhe hidratim intensiv për lëkurën, përdorë të 15 minuta, ta përdorim sot në darë, se më, si që ju thash, më kanë dalë 2-3 pucra këtu, edhe ndje fiturën nga gjatë të thatë e pjesa e baldi dhe të hunda. Pastaj mora dhe një anti-djerës, që është kjo firma, nuk e kam përdorur asë një herë, pa e vajza ma sugjeroj dhe më tha që është shumë e mirë, kushton të 4500 më duket, dhe ka rëmë shumë të mirë, tani ta përdorë dhe t'ju them, dhe t'ju informoj dhe juve në qovë se vlen, apo si a vlen. Ta i qëmë këta. Këtë, ka gjëra mora të Rossmanni, i duhet t'a kemë faturën, që është 1.1 euros. Po të Rossmanni më vajtën 10 mil lek. Përse tani dhe ju të regoj që fa mora të 1.3 euro, mora ushim për Harun, 1.600 lek. Është ushim për macën e mishë bitë që i ka 400 gram, godja mirë. Mora pastaj këto pecetat për në shtëpi, se i përdora ato mikrofiber që mora dje dhe më përqyën shumë dhe nuk e dje që ishin ka shmira, se gjithmonë përdorja peshira, por janë super, edhe pas që tre copë, më mirë të kisha marrë këto dje, të janë pak më të vogla dhe më të vogla i dua se ka më praktike, edhe ja, janë kaq, tre copë, 1.600 lek, ja vlejnë ka lëngjurët bukra, se kjo është rëndësishme, mos të harojnë. Mora pastaj ushime tek 1.3 euro që ishin shumë shumë të bukura, këto kalamat e sheqerit që i pash dje dhe një nga këto kushton të 1.500 lek vetëm një copë, po që një tek 1.3 euro ka plot se të pashtë nuk e paska, po që nga dhe vegan. Edhe ja, këto që ti vendosim tek kakao. Pastaj mora këtë që ishte më e bukura, marshmallow, që është me këtë snowman. Sa cute, vendoset të kafja. Edhe shikoni, ka edhe, ja, dhe duket kështu. Gjeta edhe këto dy gjëra, lëpirëse, këtë me santën. Shikoni sa e bukur që është. Kjo është si karamele, këto i kam shumë qef, edhe pese së dhe jetë shumë e mirë, ta provoj dhe t'ju them. Edhe pastaj, gjeta edhe këtë, që është si marshmallow, do t'a vendos tek kakao e adhe këtë. Super bukur edhe do bëj edhe disa foto të bukura që ti hedhë dhe në Instagram,
fixi jashtetit, ato rilcat që shikojmë ka shumë me Christmas që jam bërë në Instagram, o më dalin mua, nuk e dija, po ju dalin gjithve, edhe mora dhe një pjatë që është kjo, dhe realisht sa e pash, thash pjata më e bukur, edhe pash tani që është prodhuar në Brazil, edhe shikoni sa të bukur e ka këtë figurën, do i kemi marrë tre të tjera që të kemi set me 4, dhe faturat e 1.1 euro. Një pia ka që gjëra mora, i ku 21.000 lekë. Kjo është super cute, edhe këta janë shumë të bukra. Atëm pak si rruqit. Ate rruqo. Ashtu do përgatis darkën dhe mora këtu të klagja, një kastravec, dy karota, se do bëj kuskus, karota, dy domate, këto domate që nga si tek animet, edhe ullinjë. Ka gjëra mora dhe do përgatisim diçka shumë të shishme. Do provoj për herë të parë kuskus. Kuskusin nuk e kam provuar asnjëherë. Ja ku e kam kuskusin dhe po thoja është sa e bukur që është edhe paketimi me këtë zemrën. E do hedh 200 gram këtu te tasi. Ndërkohë kemi vendosur ujë që të zjej. I holla një filxhan çaj me kuskus dhe do hedhim 2 filxhan me ujë, raporti 1:2. E hedhim ujën e nxehtë te tasi. Do i hedhim dhe krip, do ta lëm për 10 minuta. Këto janë perimet që unë do përdor, nëse keni selino ose lakër të kuqe, mund përdorni edhe ashtu. Kemi kastravec, domate, qep të kuqe, majdanoz dhe karot, do t'i gri tani në kupika të vegjël. I couldn't sleep last night, my mind was somewhere else and I tried not to wake you up from dreaming. How do I tell you that it's all because of us I'm awake and because of what... Ja ku është kuskusi. Nuk pas ka fare uj. Ma më duk pak e çuditshme, po u bë. Pastaj, këtu kam prerë të gjitha perimet, holla dhe ullinj. Dhe shijen më speciale do t'a japi oktapodi. Mund t'a bëni ose me pull, ose vetëm me perime. Shumë shishme del. Okej, okay, tani do nis të ndërtoj pjatën. But not in the same way. Ja dhe kuskusi, holla dhe oktapod, majonez pak fare, përshi. Ha. Bravo, ha. Hëngra dhe kuskusi, më super pëlqeu dhe sugjeroj, nuk i kisha provuar asnjëherë. Edhe ishte shumë e shijshëm, ngjante pak si bulgur, por kishte një shije pak më karakteristike, nuk e di si më këta krahasoj tjetër. Edhe po më ngopi, më fryu dhe jam. Edhe ishte ushqim shumë i shijshëm, më pëlqeu. Edhe mendoj se edhe nuk të shëndosh. Tani do heq gjithë këtë make-upin, do laj trupin, do vendos edhe atë maskën që bleva. Për këto puçra, janë produktet që unë përdor për larjen e trupit, këtë shampon. Kjo për zonën intime, të vendos maskën, edhe do përdore dhe këtë gjelin që më ratë tek advent kalendari. Ose dhe këtë scrubin që më ratë dje, po të advent kalendari. Sa po dola nga dushi dhe u knaqa realisht, ishte fixed relax. Edhe këtu mora maskën që bleva sot të Crossman dhe do të vendos në fityr. Në fidim pastroj fityrën, edhe pastrojëm sakt. Edhe
Sa kohë bërë pa vendosë një mask. Pas ka rëmë shumë shumë të mirë. Dhe tata, jam me mask. Sa më shkon ka dhe rinë ka shumë shumë mirë si mask. Fix për fiturën time, thjesht i kishte pak më gjatë këtu për pjesën e hundës. Por, super, edhe realisht kisha nevoj për këtë efektin qetësus dhe të ftohtë, sidomos tek syt këtu poshtë. Edhe maska ishte me lule sakura dhe me acid hyaluronik. Që nga shumë e mirë. Kur ta heqim, ta shikoj në efektin, do ta lë për 15 minuta, për 5 minuta. E 37, duhet përse 10 minuta, 27 duhet ta heq. Ndërkohë hapim dhe advent kalendarin, çfarë do na bjerë për sabat. Çuditshme me këtë maskë, po. Okej, sot është data 16. Ka gjithë 16, e gjitha dhe është kjo dhe që nga të gjarë rëndë. Produkti që më ka rënë këtë herë është njësia shplarës për flokët, për skalpin e kokës, që ndihmon që për të hequr skalpin, për të pastruar dhe për të pastruar flokët më të butë dhe të shëndritshëm. Lexova pak dhe informacione në internet se sa ka shumë këtu. Edhe lezeshme është 50 ml, besoj unë dy herë mund ta përdor këtë produkt. Edhe do të shpresojmë që po ja afrohemi make-up-e sepse di që në këtë advent kalendar ka edhe make-up-e, por kjo ka aromë fantastike me mjedër që është super. Këto janë mirë, se janë dhe të vogla dhe mund t'i provosh, në qofse të pëlqejnë, mund të shkosh të marrësh produktin taman. Hoqa dhe maskën, e ndje fityrën shumë të butë të shëndritshme, besoj duke dhe në kamër. Edhe më pëlqen kjo ndjesia. Hapa dhe një film, Shpirtin e Krishtlindjeve, që është me Mickey Mouse-in, me Patokun Donald. Edhe do shikoj atë dhe do më zëgjumi të fle. Duke parë filmin, jam sigur që nuk të mbaroj, por thjesht për të relaksuar dhe për të shplodhur. Edhe shifemi nesër, mos harroni të bëni subscribe, të bëni shumë rëndësishme, një like, një koment që farë të doni. Dhe mos harroni, edhe nesër kemi vlog të ri. Ciao!